înțelege ora 8, mângesc, sot, i-am tuieciu, cât să fave te dreșin în links, până mi regulu de joana, până mi-a prun vede, până mi controlim tehnic të mirë, te kushe që njeri, kjerin përvese të rushi rao vecin. Jem të që kjerin prej Vienës në Linz, janë diku 200 km, është tura shi, që i ti nuk e keni, edhe une që me këtë kjerë që shtu, ama, po shkon, që shbeni një fryma shumë e madhe, kjeri po fishlon, i graj pak ma ka dal që fishlima let nalet, sot pa gafin, edhe i pat shumë që i marrë të rushi ravecit, po nuk mujtë ashtë sot në Kosovë, shiqoni se që shtu tura shi, edhe në këtë shi, këtë mëngjes, këtë dimër, jam nis vetëm për ju. Këshyni. Besoj që s'ka me nalon, se keri vjetër nuk i dhjet. Ma ndej, diku mas disa dite, nisëm edhe për Kosovë, edhe aty besoj që ka me nashu në Kosovë, mirë e rahat, edhe aty në Kosovë do të kontrolohet edhe njëherë, vazhdoni të në njëkni në YouTube, se ka me qenë diçka fantastiko. Diku edhe 10 minuta jemi të rushi Ravecit. Kjeri atina që ban kështu diçka. Shpëshin e kjera plot. E morëm servisin. Me boni këtë servisin. Ta është të këshyrim qka kam e thonë edhe për kjerin. Ta bëjmë një interview me rushen e Ravecit, me Nurin. Pritëm Kosovë se po vëqë të është. Ja, përshëndetje, Nuri këtu. Sot erdha unë sava-sava të Nuri. Për me më bëni një servis të madhë. Ma ka kry një punë shumë të madhë Nuri këtu. Edhe që shpeshin e kjeri është hala i pa pregadit pa i lymë. Teknika e kjerit është në rregull. Kështu që edhe Nuri tha, okej,
Mune me mianis programet. Muna, muna munis. Ta shpo thot, nune qështu, se di. Ta shishova, smesim në rrug. Kërësore. Jo. Kjerën e kemi kontrolu. Një kontrolim teknik ja kemi bo. Ja kemi këqyr, dhe me thonë, par rrug. Mos me pas kur far problemin. Momentalisht, duhet më konë gjithë shka në regull. Do senet i kemi ndresh në vetë. Edhe kështu që, si që kemi edhe atë logon e maraklive të kjereve atje, dhe me thëmë, po dijet që edhe ky është një marakli në grupin të jonë të maraklive. Ku tjetër, edhe ku tjetër? Na marakli të kjereve jemi në kretë botë, si që shpena njofin, kretë Balkani, edhe Austria, edhe dhe me thëmë, në kretë botë në njofin. Edhe kështu që, se kina i problem me kjerë, që se mesisht në i kam me kjerë, veç e poston në grupin tjon të maraklive, edhe ty gjihet mnyra për me të ndihmu, me krevet, me banim, me fleme, me krejt. Edhe qaj bile po qesim. Edhe qaj po qesim edhe zdo gjë. Do me thënë krejt maraklit kjere nuk i lajmë keq. Nuri, me ndim jot për këtë të dreshen, që shpeshe, qka po menon? A kena me mri 12 km me gafin aja? Kena me mri pa problem heq. Shumicat seneve najeve që kemi bo edhe kemi ndreq, pojnë poshtë në Kosovë, të ata maraklit që janë ma shumë, të na poshtë në Kosovë, edhe ta e ndreqin bukur mirë, ato besoj, veç grani punës, e kur ma zonalni? Shumë, fërndet edhe prej gafit, besoj që edhe gafit, tash kam e tim telefon, kam u të falem dëru, ama une jem shumë i knaqëm, kështu që kush për pos nurit. Shumë fëndet, Simi. Gjështë ka më konë regull, kalëshet mirë, rruga hajret. Fëndet.